Më pas, nëse rezulton Covid, referohet në spitalet e Tiranës. Respekte. Praktikisht ne do t'i mbajmë të gjitha këto kapacitete pra gati, sigurisht do t'i shfrytëzojmë për gjitha patologjitë e tjera. Falenderoj ju për gjithë punën që keni bërë. Jemi takuar në hapjen e pavionit Covid rreth fundit të shkurtit të këtij viti, ku ne vendosëm pra që dy pavione të Spitalit Elbasanit të vendoseshin në dispozicion për trajtimin e rasteve Covid, ndërkohë që ju keni bërë një punë të madhe që në ditën e parë të identifikimit dhe diagnostikimit të rasteve, pasi keni vijuar me triazhimin, me gjithë mbështetjen për pacientët për rastet post-Covid, e ndërkohë që prej shkurtit tashmë ishit fokusuar edhe në shërbimin e plot për rastet e trajtimit të pacientëve me COVID-19. Shumë faleminderit, nëpërmjet ju falënderime i shkojnë të gjithë ekipit mjek, infermier në të gjithë Shqipërinë për gjithë punën heroike që kanë bërë, sakrificën, profesionalizmin që keni treguar. Vim për një lajm të mirë. Sigurisht ky është lajm i mirë, mbyllja e pavioneve COVID në spitalet rajonale dhe transformimi më tepra i dhe rikthimi në normalitet. Është sigurisht një lajm i mirë për të gjithë, por nuk duhet humbur vëmendja dhe vigjilenca, sepse padyshim që virusi ende nuk është zhdukur, por vion qarkulloi. Faleminderit ministre, bashkë me tashmë kolegen time de Santilën, sigurisht me kryetarin e bashkisë, dhe në praninë e ministres unë dua që t'ju falenderoj në emër të gjithë popullit të qarkut të Elbasanit për punën e shkëlqyer që keni bërë si ekip, mjek, infermier, të cilët arritët përballonin një situatë të vështirë të krijuar për shkak Covidit, edhe pse Covidi ose pavioni Covid këtu në spitalin ton funksionoi për një kohë jo të gjatë. Megjithatë, unë di fare mirë rastet e shumta kritike që janë trajtuar në këtë pavion, dhe që jam dëshmitar i shumë rasteve jetëve të shpëtuara për shkak të angazhimit të shkëlqyer të secilit prej jush. Në spitalin rajonal të Elbasanit, në strukturat e përgatitura COVID nga Ministria e Shëndetësisë, janë trajtuar një numër i konsiderueshëm pacientësh. Pjesa më e madhe e tyre kanë marrë trajtime ditor, por rreth 80 pacientë kanë qenë të hospitalizuar në këtë shërbim për kohë të gjatë. Pacientëve nuk i ka munguar asgjë për sa i përket shërbimit shëndetësor.